Po që unë du me të mbyt në presion, në tension. Se e di që është e rëndë të bërë. Është shumë e rëndë. Apo ja? E di që është e rëndë këtu brenda. Gjëja, situata. Kishin nëse do ishim bashkë. Është Nesti. E ta në kësha zemë, është Nesti mbaj. Po. Apo ke dhoma dëshirave, se di se puna e rëndë. Kishin nëse do ishim... Po, a e për atë për ne thashë, valla. Mos po... Kush e di që është pa dashje? Monitorohet. A, që ti del në sekond, po. Hajde zemra. Nëse do ishim akoma bashkë, kjo ftesa do vinte vetëm Po, ra. A e ke të bardha? Po, të bardha, nase e fundit është. Jo, jo, bëj, si kisa Po, merre, dredh, mor, fikse vlla. dredh. Po, merre, E, mor. ha, mu kam e dredh më po. Hajde, shpirë, ullë. Mire! Qa mali është edhe. Lezendi, për Do zotin. ishim akoma bashkë. Do vinte vetëm mua ftesa. Foli, foli, zemra sa. Ndi më folë, rri, mor, vlla, Foli, që e. Keni ma vetë ju, jo, çke? Si do reagoje? Që do reagohem? Po të pyes më. Po, po qysh ke pyetur për Allah që më? Vazhdon ti bësh të do me ti. Yes. Përgjigje? Ka nevojë për përgjigje? Unë s'bëj kështu sikur je Po helikopterin këtu brenda. helikopterin këtu brenda. Helikopter do të kisha sjell këtu brenda. S'ka nevojë. Mund të më japësh përgjigjen si do reagoje. Ua, suportues maksimum, u që flet, jam të rreziku. Pra nuk do e kishe problem që unë isha këtu. Për çfarë më të kisha problem? Po çfarë do të kishte problem? Po s'ka pas ndonjë kështu probleme, nuk kam unë kështu lloj probleme, fare zero. Çku kam pas nuk kam shfaqur ndonjëherë këto lloj gjërash. Nuk ma kjo është, kjo marrëdhënia është marrëdhënia, kjo tjetra është që të çon karrierën tënde, atë që kemi diskutuar, ta çon në një formë Si me stopu atë lloj gjë, me të rreziku. Si me stopu hapin më të madh të jetës, një herë në jetë vjen kjo, si me ta stopu, më, thret logjikës.